Kultivimi i bimve narkotike duke cë është këthyrë një biznes familjar për shumë familje shqiptare që e në zonat e thella. Vetëm gjatë 24 orve të fundit, policia e shtetit ka zbuluar dy parcelat me kanabis dhe ka arrestuar 4 persona. Me një njoftim për mediat bëhet me dje se policia e tropojës ka vënë pranga Bab e Birë pasi akuzohen për kultivim të kanabis sativa. Në pranga kanë përfunduar 53 vjeçari Nduen Doja dhe 19 vjeçari Amarildon Doja. Si pas policis mësohet se babe bjerë në bashkëpunim e njëri tjetrin, dyshohet se kanë kultivuar bim narkotike në teritorin e fshatit Palq. Por në lidhe me këtë të qërës jeshtë në nënetime dhe këretari i fshatit, 33 vjeqari me inicialet SP, këj i fundit akuzohet për shpërdërin dhe tyre dhe moskallzim krimi, ndërko që me të njërat akuza, ka njësë rëtime dhe për inspektorin e pyjeve dhe mjedisit. Ndërko, në fshatin Blinish, në vindin e quajtur për rojë i seftes në një ambient të hapur, janë gjetur bimë kanabis ku si rezultat u aresuan 2 persona, 29 vjetësari Bardhok Leshi dhe 20 vjetësari Armando Leshi, Bab e Bir. Bimet e kanabisit të gjitur a u azjesuan në përmjet dieges, ndërko që materialet proceduriale i referuan përkurisë pranë gjukatës së rëthi gjysori leshë për veprimet të mëteshme, për veprën penale, kultivimi bimeve narkotike këryre në bashkëpunim.